studio emisionit opinion si shdo tënë, marë mërkur në orën 22 dhe te inte në orën 21. Bje në mbrëmi, rrëth orës 21.5 minuta, disa breshëri automatiku, pra disa të shtëna në breshëri me Kalashnikov, i morën jetën një 58 vjeçare, një 58 vjeçare e cila vetëm 10 ditë më parë kishte filluar të punonte si banakjere dhe të kryente dy punë në dy turne në një bar në zonën e Don Boscos. Gruaja e cila kishte pasur një jetë me shumë peripeci dhe së fundmi porriste dhe mbesën e saj që jetonte larg prindërve, të cilën e kishte mbajtur pranë vendit punës sepse nuk kishte ku ta linte, pra ajo i përqendronte pranë gjyshtes së saj, humbi jetën nga një plumb i cili nuk ishte adresuar ndaj saj. Së bashku me të u plagosën dhe 6 persona të tjerë duke përfshirë dhe mbesën e saj 10 vjeçare. U plagosën nga breshëritë të cilat me sa duket ishin adresuar ndaj dikujt tjetër dhe që paralajmërojnë një përplasje të re të bandave kriminale në zemër të kryeqytetit. Njeri i pafajshëm humbi jetën krejtësisht duke u konsideruar kolateral, pa pasur asnjë lidhje me ngjarjen që mendohet ose me ngjarjet që mendohet që janë në bazë ose në thelb të këtij konflikti që ka sjell këtë akt dje në Tiranë. Në fakt, gjurmët ose krismat e armëve, breshërit e armëve, janë drejtuar në një lokal, i cili mendoj se ishte në procesi të Fation Muratit. I kthyer në qendër të vëmendjes opinionit publik në fillim të shtatorit, në momentin që u shoqërua së bashku me Endrit Doklen, dhe një person i cili dyshoi që kishte marrë pjesë, edhe pse nuk u vërtetua asnjëherë, në masakrën ndaj Brillant Martinaj. Po çfarë ka ndodhur realisht? Cilat janë rrethanat e ngjarjes? Çfarë paralajmëron kjo vrasje dhe kush ishin, po i quajmë targetit e atentatorve, targeti i vërtet i atentatorve. Unë kam 4 të ftuar, ne do flasim pjesën e parë të emisionit për rreth 59 minuta. Ndërkohë në pjesën e dytë dhe në pjesën e tretë të emisionit për rreth 29 minuta, 30 minuta, do të fokusohemi tek aksidenti po e quaj tragjik që ndodhi në Teg, që po e shihni mbas shpinës time pak ditë më parë, një aksident i cili i mori jetën tre të rinjve në moshën 20-23 vjeçare, por njëkohësisht shënoi 3 nga 7 viktimat e 2 ditëve të fundit, e 72 orëve të fundit në aksidente rrugore. Më nxirr pak tabelën e viktimave, janë 7 viktima në më pak se sa 72 orë që kanë humbur jetën, ja po e shihni nga data 9 deri në datën 11 mars për arsye të thashë aksidente rrugore. Do të jetë Altin Qato, drejtori i policisë rrugore, i cili do t'rregoj se çfarë po ndodh me aksidentet rrugore, kush është problematika kryesore që policia ndesh me aksidentet rrugore. Do jemi në pjesën e dytë dhe në pjesën e tretë. Ndërkohë për pjesën e parë të emisionit u kam ftuar, un kam 4 të ftuar duke nisur me Klodiana Lalën. Mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Klodian Eni Ferhati, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Erzen Breçani, shefin e Neas, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Artan Hoxha, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Thash, pra edhe njëherë që ngjarja ka ndodhur rreth orës 21.5 minuta, sot policia ka vendosur 20.000 euro shpërblim për atë person që do t'jap të dhëna ose informacione për atentatorët. Por në çfarë rrethanash ka ndodhur ngjarja? Thash një ngjarje e rëndë, në një nga zonat më të populluara të kryeqytetit. Dy janë zonat sot ose tre janë zona sot më të populluara të kryeqytetit, zona e komunës Parisit, zona e Don Boscos dhe zona e Freskut. Ndër këto tre zona me një dyndje të jashtëzakonshme, pra po bëhet tashmë dhe zona e Stirit, në një nga këto tre zonat më të populluara të Tiranës. Tre atentator, një në timon dhe dy veta që kanë qelluar, kanë marrë jetën e një grua krejtësisht pafajshme. Kanë plagosur 6 persona, por kanë hapur njëkohësisht një histori që me gjasë do të rrejë akoma më shumë ngjarje tjera krimin në atë që quhet bota e krimit në Tiranë. Çfarë ka ndodhur në Don Bosco dje rreth orës 21? Materiali numër 1. Familjarët e Fation Murati dyshohet të kenë qenë objektivi atentatin brëmjen e së dielës në zonën e Don Boscos, ku humbi jetën 58 vjeçaria Mimoza Paja që shihni në këtë foto, 6 persona të tjerë mes të cilve dhe Sahid Murati, xhaxha i Fationit, si dhe një 10 vjeçare, mbesë viktimës që u gjet në momentin e ngjarjes pranë lokalit, ku punonte gjyshja e saj si banakire. Pasi qelluan për të paktën 17 herë në drejtim të lokalit, autorët që dyshohet të ishin 3 persona, 2 në rolin e qitësit dhe një shofer, u larguan nga vendngjarja. Por çfarë thot policia duke ndjekur itinerarin e vrasësve? Mi jep pak materialin numër 2, lutem. Dyshi. Autorët kanë hipur në automjet dhe janë larguar me shpejtësi në drejtim të spitalit ushtarak. Kanë vazhduar në autostradën Tiranë-Durrës, kanë devijuar rrugën në mbikalimin e Vorës dhe kanë ndjekur automjetin në fshatin Likmetaj.
Në fakt, policia ka gjetur eksaktësisht në fshatin Likmeta një makinë të djegur brenda saj dhe armët e krimit, së të paktën ato që mendohen të jenë armët e krimit. Të lutem, materiali numër 3. Në zonën e quajtur Ura e Sulmeres, policia gjeti makinën e përdorur në krim, një BMW që rezulton e vjedhur në Durrës me 14 mars të 2021-shit. Në brendësi të saj, u gjetën edhe tre armë zjarri automatike. Deri në këtë fazë, këto prova duket se janë shumë pak për të rënë në gjurmët e atentatorve, ndaj policia njoftoi një shpërblim për 20.000 eurosh për këdo që jep informacion për autorët e vrasjes. Policia dyshon se ngjarja është pasojë e përplasjeve mes grupeve kriminale ku dyshohet se bën pjesë dhe pronari i lokalit Fation Murati. Po kush ishte, pra policia dyshon që është çështje e larjes së sapeve mes bandave kriminale. Po kush është Fation Murati dhe përse akuzoi ai? Para se të shkojmë tek skeda e tij, sepse duket se ai është strumbullari i gjithë kësaj historie, dhe të shohim pak personat që humbën jetën, pra personi që humbi jetën dhe ata që u plagosën. Gruaja që humbi jetën quhej Mimoza Paja, 58 vjeçare, punonte si banakiere, punonte në dy turne në lokalin e Fation Muratit. Më nxjerr pak material numër 4, lutem, 4. Pra Mimoza Paja ishte rreth 50 vjeç, u vra aksidentalisht pas shtëna me armë lokalin ku dhe punonte banakiera. Ishte nën e 4 fëmijëve, 3 vajzave dhe një djalë. Sipas të afërmve dhe të njohurëve, kishte patur një jetë të vështirë dhe probleme ekonomike, ndaj i duhej punonte me dy turne. Të afërmit e saj dhe disa prej komshive, pra njerëzve që banonin pra saj, thonë që ishte në kushtet vështira ekonomike, mundohej të mbante dhe mbesën me cilën e kishte lidhur fati dhe njëkohësisht kishte shumë vështirësi për të paguar qiran. Kishte vetëm 10 ditë që ishte punësuar dhe konsideroi që këto ishin disa ditë që ka qenë më e qetë, paktën si thon të afërmit, dhe më e lumtur pikrisht për arsye se kishte arritur të gjente një punë që t'i siguronte disa të ardhura për të vazhduar jetesën. Ndërkohë që lista e plagosur nxir pak pesën. Lutem, i është Seid Murati, xhaxhai i Fation Muratit, 50 vjeç, Astrid Meraj 42 vjeç, Emanuel Sala, 47 vjeç, Ermir Bejçuku, 45 vjeç, Gent Shaholli, 55 vjeç, dhe RP Mbesa e Mimoza Pajës, 10 vjeçare, e cila në fakt është jashtë rrezikut për jetën, është dëmtuar më shumë nga prerja prej xhamave që e kanë goditur. Mbesa rrinte pranë gjyshes për arsye se nuk kishte ku të shkonte, sapo gjyshja të mbaronte turnin e saj të punës. Në fakt, disa vrasje të tilla, para se të kalojmë te që ka ndodhur në ambiente publike dhe që kanë vrarë ose kanë marrë i kanë marrë jetën njerëzve krejtësisht pafajshëm, tregojnë që duhet që ligji të bëhet akoma më i egër. Persona që kryejnë atentate ose godasin në ambiente publike duhet dënohen me dënime maksimale pavarësisht rastit, sepse në një vend publik mundësia që ti të vrasësh njerëz të cilët nuk kanë lidhje me asmërinë mes tyre është shumë e lartë dhe rrezikon jetën e personave që s'kan asnjë lidhje me këtë histori. Ndërkohë që Fation Murataj më nxirr pak skedën numër 6, lutem, kush ishte personi dhe çfarë lidhjesh kriminale bëi? 6-ta. Fation Murati, lindur në vitin 1990 në Kukës, banues në Tiranë, ishte një eksponent i njohur për policinë. Verën e vitit 2022, policia e Krujës e shpalli në kërkim policor bashkë me miqtë e tij në ndyshimet se ishte i përfshirë në masakrën e Trefisht te mbikalimi fushë Krujës në 17 Korrik, ku viktim mbeti Brillant Martinaj. Gjykata e Tiranës caktoi përmasën e arrestit me burg. Po ashtu, apeli e rikonfirmoi këtë mas në tetor të vitit 2022 për shkak të gjurmëve që ishin gjetur në një arsenal armësh. Pak ditë pas arrestimit, prokuroria i sekuestroi dhe pasuritë me vlerë 5 milion euro, duke qenë se ishte i dënuar nga drejtësia italiane për trafik të lëndëve narkotike dhe vjedhje në kuadër të organizatës kriminale. Fation Murati është në proces gjykimi për armbajtje pa leje. Ndërkohë, mendohet që ishte në arrest shtëpie, policia ka shkuar e ka verifikuar disa ditë më parë, ka qenë por më pas Fation Murati mendohet që është larguar nga Shqipëria në drejtim të Kosovës dhe më pas të Turqisë. Ndërkohë që ndër personat që janë gjendur lokal, mendohet deri tani, paktën sipas dënave, që ka qenë dhe vllai i Fation Muratit, por që është larguar më njëherë mbas atentatit. Thash pra, ajo që ka ndodhur është te e trondice, jo vetëm për humbjen e një jete dhe plagosjen e tjerë, por për faktin se duket sikur është rikthyer përplasje mes bandave në zemër të kryeqytetit, një përplasje
që lë shumë pikë pyetje. Në fakt, janë 5 persona, të nxirë pak skedën që kam tu, janë 5 persona që përfshihen në këtë histori, është Nureddin Dumani, i cili ka bërë dëshminë e parë, që ka deklaruar se Ervis Martina i kishtë dhënë ati 500.000 euro për të eliminuar, pra Endrit Doklen, më pas Fation Murati është gjetur së bashku me Endrit Doklen në një makinë. Fation Murati akuzohet ose mendohet se ka qenë njëri prej personave që ka marrë pjesë në ekzekutimin e Brilliant Martinaj. Në fakt, e gjithë kjo lidhje ka sjell një pikpyetje të madhe lidhur me fatin e vet Ervis Martinaj. Por përpara se të shkojmë te kjo, Lala, çfarë rrethanash ka ndodhur vrasja? Do të ka ndodhur atentati dhe vrasja. Si, më duhet të them që në kryetherës që Mimoza Paja nuk është një viktimë aksidentale. Kushdo që ka qelluar në mbi atë lokal e ka ditur dhe ka patur shumë të qartë që mund shkaktonte po, edhe viktima kolaterale. Fjalë nuk ka lidhje me asmërinë e tyre. Patjetër, nuk ka lidhje me asmërinë, por aksidentale është në rast. Aty mund të kishte edhe të tjerë të vrarë dhe bilanci mund të ishte edhe më tragjik. Atëherë rreth orës 21:05 minuta, sipas të dhënave paraprake të policisë së Tiranës, rezulton që një automjet tip BMW seria numër 5 me targa të falsifikuara italiane është afruar dhe ka hyrë nga drejtimi i xhamis së zonës Don Bosco, sepse manzini dot në Google Map eksaktësisht ku është vendi. Në vendin të ngjarjes është një xhami, aty ka në krah një rrugicë dhe përmes asaj rrugice ka ardhur automjeti, ka dalë dhe është pozicionuar në cepin e lokalit, për nga drejtimi që merë, është në rrugë kryesore, po është një rrugë, jo tamam kryesore, është rrugë dysore, por që lokalik është komplet pjesa ballore në rrugë, është pozicionuar në fund të pjesës e lokalit, pra me drejtim nga ana e spitalit të traumës, sepse ai rrugë më pas të dërgon duke ecur drejt shkon me disa tekzime tek spitali i traumës, dhe dy persona sipas një kamera sigurie që është në një distancë të largët duke thënë, por jep siluetat e personave, dy persona të pajisur me kalashnikov kanë dalë dhe kanë qelluar nuk dallohen, por mendoj logjika na shpije që mund të jetë maskuar, por në pamje të parë duke qenë se është kamera sigurie në largësi, por, nuk është se shfaqen, por janë dy persona siluet të cilët dalin dhe qellojnë me kalashnikov në drejtim të lokalit. Një person i tretë nuk lëviz nga timoni i makinës dhe me njëherë largohen në drejtim të Laprakës, prej ande në autostradën Tiranë-Durrës në Vorë, futen në drejtim të Bubqit dhe 3 km më tan është një fshat Likometaj, aty është gjetur edhe automjeti i djegur, por është gjetur ditën e sotme me 3 kalashnikov. Kush ka qenë targeti i atentatit? Atëherë në lokal në momentet e para është thënë që ka qenë vetëm xhaxhai i Fation Muratit dhe një pushëri. Ma përcaktoni dot eksakt ku është zona? Atëherë, jo, duhet të shkojmë tek xhamia në rrugën Don Bosco dhe aty mund të orientohemi më pas, por kam përshtypjen. Po, në rregull. Në momentin që shkojmë tek xhamia, më pas mund të bëj edhe një trajektore të gjithë ngjarjes që ka ndodhur dhe të tregojmë edhe pozicionimin e. Ha, edhe atëherë. Atëherë çfarë ka ndodhur? Në lokal në momentet e para është thënë që ka qenë xhaxhai i Fation Muratit dhe disa persona të cilët kanë lidhje shoqërore me njëri tjetrin. Në fakt ditën e sotme nga të gjitha dëshmit, por edhe nga kamerat e sigurisë është zbuluar. Pra atentatorët kanë shkuar të godasin një person, jo të bëjnë terror mbi lokalin e një person. Unë mendoj që ato, duke qenë se ai lokal prej shumë kohësh frekuentohej vetëm nga persona të njëjtës familje dhe me lidhje krushqi apo familjare me ta, atentatorët e kanë patur të qartë që në atë lokal mund të ishin vetëm njerëz brenda të njëjtës familje, sepse ai ishte një lokal për shkak të problemeve të Fation Muratit dhe personave të bashkëlidhur me të. Kohët e fundit nuk është se frekuentohej në masë. Në lokal, në momentet e parë është menduar që ishte vetëm xhaxhai dhe një kushëri, por në fakt ka rezultuar që ka qenë dhe vllai i tij, i cili jeton. Ka qenë dhe vllai i tij, po, është konfirmuar nga policia e Tiranës që ka qenë dhe vllai i tij, i cili jeton në një vend të Bashkimit Evropian, por ka hyrë në Shqipëri vetëm 2 ditë më parë nga. Ja ku është xhamia? Ja zona. Po. Po. Do ecim rrugën përpara xhamis, pra në vit të drejtë përpara xhamis. Po, dhe në momentin që shkojmë ecim pak më lart, është lokali, po kam përshtypjen se nuk ka fushpamje as të qartë. Pra është në atë rrugë kryesore dhe ka është pjesa ballore e lokalit aty ku ka ndodhur edhe ngjarja. Dhe është qelluar mbi grupin e personave të cilët kanë qenë të ulur në të njëjtën tavolinë. Është konfirmuar më pas që vllai nuk ka psuar dëmtime në ngjarje, ndërkohë që ka mbetur i plagosur xhaxhai i tij dhe 4 persona të tjerë, ndërkohë që vajzat që kanë qenë të gjithë në të njëjtin vend. Pra është goditur drejt një grupi që ka qenë tavolinë. Grupi që kanë qenë në të njëjtin vend. Mimoza Paja ka qenë brenda banakut dhe një moment ajo nuk është e qartë dhe kjo mbetet për të sqaruar nëse ka dalë në mbrojtje të mbesës së saj 10 vjeçare, në momentin që është qelluar apo ka qenë duke shërbyer, por ajo ka mbetur e pajet mu tek cepi i banakut. Ndërkohë që vajza fillimisht u mendua që mund të ishte
goditur pra me plumbë. Ja, këtu, këtu jemi, dhe duhet të shkojmë... Ecim në këtë pozicion, duhet të vijojmë rrugën, që të shkojmë deri tek lokali. Duhet të vijojmë edhe pak më andej. Po. Po kam shtypin jemi në krahë. Pra kjo është rruga, është në drejtim të kundërt, rrezik. Po. Po. Pra në këtë rrugë. Po. Po, edhe kjo është rruga. Dhe në moment vajza ka mbetur e plagosur nga ciflat e... Si këtu është, po, kjo duhet ecim edhe pak, sepse ai është pallati 64 dhe në katin e parë është lokali. Edhe pak. Mbrapa lokalit është këtu, ë. Po, këtu, pozicionohu pak më qartë, okej. Mund t'jetë dhe pak më tutje, aty? Jo, nuk ka në atë zonë. Nuk kemi aty. Këtu duhet jetë lokali atërë. Jo, s'është lokali. Jo, s'është kjo lokali. Nuk është kjo lokali. S'është kjo palat. Ka jemër e rrugës, s'po vje jemër. Po, në regu. Anastas Shundi, duhet shkojmë në rrugën Anastas Shundi që të shkojmë fix tek... Anastas Shundi, rrugën Anastas Shundi, se gjemë. Nuk di, do më thonë, nuk ta shpjegoj dot, unë kam qënë që në orët e parat mëngjesi ditën e sotme. Pra, atentatorët kanë targetuar një grup prej 5-6 personash të ullur së bashku. Po, të gjithë grup të ullur së bashku. Dhe kanë lënd të plagosur 6, ndërko që një grua, krete pa fashme në këtë histori, kam betur e vrarë. Problemi është që ajo që fa ka ndodhur aty i Fevzi është në fakte të mershme dhe më lejo të athe, sepse vajza e vogël në momentet e para, si që tregojnë edhe të afrën, por edhe dëshmitarë në vëndin e gjarës, nuk e keni den sa shumë ka ullëritur duke tentuar të kthejnë në jetë gjyshen, dhe në momentin kur e ka kuptuar që e ka ndruar jetë, ajo ka shkuar tek njerëzit atu jashtë dhe thoshte, mua më kanë vrarë dhe më kërkoni, dhe më thonë prej këtë trupin për gjetur se ishte e gjakosur për shkak të ciflave, dhe më thonë krimi është bërë aq agresiv, sa unë nuk e kuptoj dot se si merë Kalashnikovin, qëfar do loj për plasje që të kenë grupet kriminale, nuk mund të qëllosh, ku shikon që aty ka një fmi. Dhe nuk di, do më tonë, po të shikon... Ka qëlluar gjithë fasadën. Ka qëlluar gjithë fasadën, asë i ka sharruar qëfar ka gjithë. Ata i ka shtu zotën. Imagino, edhe sot janë sekuestruar 15... Shikoj gjithë pamjet e lokalit i ke gjithë fasadën. Janë sekuestruar pa fund gjoja, por sot, sërish, policia ka gjithur 15 gjoja të reja. Imaginoni se sa i lartë e shënumi... Pra breshërit të pa fundme, do më thënë, të gjithë karikatoria që kanë patur të dy Kalashnikovët, i kanë shkrepur aty. Do më thënë, imagino, a ishtë një lokal indriquar dhe fare mirë ato e kanë parë që kështë e fmi brënda dhe ishte një grua brënda. Dhe sërish nuk janë stepur dhe kanë qëlluar, do më thënë. Dhe kjo është të kmeshe, dhe kjo është këmbana alarmit. Unë jam të rënditur sot, ku kam suar jetën e Mimoza Pajës, ishte kret rasësore. Në fakt, Mimoza Paja Fevzi jetonte në një dhomë të vogël, vetëm 10 metra nga lokali. Aty jetonte bashkë me mbesën, djali saj punonte kamarierë në Ministrinë e Bujqësisë, kam patur pa fund telefonata nga zyrtarët ministrisë dhe nga njërës të thjeshtë që punojnë aty, një familje jarë zakonshme, rritur në vështirësit jarë zakonshme, që në moshën 5 vjeqare kështë mbetur jetime, më pas kështë humbur vetëm në vitin e partë të martesës, kështë humbur Mimoza Paja vlajnë e vetëm, një grua absolutisht shumë punëtore dhe shumë e përkushtuar, më pas humbet edhe bashortin, dhe njëra nga vajza divorcohet dhe martohet në Kosovë. Dhe me sa duket, pasja e një fëmijë të vogël nuk është pranuar nga bashorti i saj, dhe vajza e vogël është rritur nga gjyshja. Dhe imaginoni, do më thënë, një gruaj që punonte dy turne për siguruar bukën e gojës, dhe vritet nga disa kriminelë të cilët e kanë parë shumë mirë që a është një grua aty në banak, është edhe një fëmijë dhe nuk janë stepur, pra kanë qëlluar dhe vra një gruat prafajshme. Do më thënë, kjo është e gjitha për te gjitha detajeve të dosjes, kjo është këmbana alarmi që do duhet në shqetsoj realisht si shoqëri. Dhe nuk është rast i parë që goditet në mes të zonave të banuara, apo në tërë zonë. Ajo është, për mendimin tim, ajo është një ngjarje kriminale në kufijtë të një akti terrorist. Në lokal kanë qenë vetëm dy tavolina, kanë qenë pra disa persona në dy tavolina të ndarë, për Shqirë Gjagjajne, Fation Muratit, dhe disa të rinjë të tjerë të cilët po shikoni një ndeshje futbolli, sepse ditë e djelë në mbrëmë. Që s'kishin asë një lidhje. S'kishin asë një lidhje dhe kanë betur të plagosër. Qëfar kanë dodo? Policia po hasë shumë vështirësi, në fakt dhe një operacioni kryer nga policia që ne në këtë studi kemi diskutuar që mund të thejet në bumerang, operacioni Fijet, sepse Fation Muratit ka qenë subjekt i operacionit Fijet nga komisarati nr. 3, për shkak se është në këtë juridikcion të këti komisarati, në këtë teritor, dhe ka patur kamera sigurie të vendosura në rrugicë, për balë lokalit, të cilat mund të kishin filmuar autor, dhe policia sot ka gjetur vetëm kabullat e këputur që i ka këputur vetë para një muaj.
Nga ana tjetër rrugica, ku ka ndodhur ngjarje në rrugën Anastas Shundi, un kam qenë i pari ditën e ngjarjes, ka një mungesë theksuar të ndriçimit, që kjo mund të jetë shfrytzuar nga autorët. Nga ana tjetër, ekspertët flasin që kanë qenë autor amator, por nga mënyra se si kanë qelluar, sepse në rast se do kishin në shënjestër vetëm të afërmit e Fation Muratit dhe konkretisht Xhaxhain që ka qenë, nuk kishim se plumbat të ishin hallakatur, po themi, siç tha dhe Artani, në të gjithë fasadën, madje duke shkuar edhe tek banaku, megjithse është një lokal i vogël, po themi, me një sipërfaqe jo shumë. Jo, ky parasysh se pamja që ka gjetur, më falni, që ka gjetur nga Google, ai nuk është e këtij viti, është e vjetër. Prandaj nuk është komplet e ndryshuar fasada. Është ndryshuar fasada, po ky është vendi. Nuk është vendi, është ngjashëm. Pjesa këtë po nuk më duket. Po, edhe policia ka administruar disa kamera sigurie, kryesisht të banesave private që nuk kanë një fushpamje të qartë. Megjithatë, është shqetësuese që nga kryeqyteti autorët janë larguar të lirë, po pra, drejt në një zonë aq kollaj të bllokueshme. Megjithatë, makina policisë janë larguar. Është e mirë studiuar sepse për shembull autorët nuk kanë zgjedhur rrugën e Rinasit. Po. Është logjikshme se nuk e kanë zgjedhur sepse ka një prezencë më të lartë në radhë parë të automjeteve që drejtojnë aeroportit, në radhë parë të policisë, sepse kryesisht në mbikalimin e Kasharit ka shërbime forcave policisë, patrulla të policisë, kanë zgjedhur rrugën dytësore nga mbikalimi i Vorës për të kaluar më pas drejt Bubçit dhe deri në fshatin Lik Metaj, ku ky fshat ka një tjetër rrugë dytësore në diendin time që në vetëm pak kilometra të mundson edhe kalimin drejt Fushkuqes, por kjo jo për të ngritur hipotezat mundshme, po për të thënë që është shumë pranë Fushkuqes, vendi ku është zgjedhur BMW-ja seria 5 e vjedhur 2 vite më parë. Dhe ky është një problem tjetër, sepse vjedhet një automjet, ku qëndron ky automjet për 2 vite, pra kemi baza që po shfrytëzohen si facilitete nga një tokë, sepse për mendimin tim, lajmi këtu është një fatkeqësi shumë e madhe, dhe thashë që është një ngjarje në kufi të një akti terrorist, por lajmi sot është tu që kemi krahas një togë e ekzekutorësh në korrik të vitit kaluar në mbikalimin e Fushkrujes, më pas në Milot, kemi një togë tjetër ekzekutorësh që po vjen vërdall. Po do i them kësaj tani, se disha vetëm detaje, se do i them asaj që vjen. Ja, një minutë. Hoxha? Është ngjarja që në mënyrën se si është realizuar, nga forma që ta kanë zgjedhur, po qëllojnë në një lokal që është në anë të rrugës, që ka krejt fasadën prej xhami, që ka fushpamje, pra është një ambient i ndriçuar. Ti je në një ambient më të errët. Ti ke fushpamje krejtësisht të qartë se kush është në lokal. Pra sheh që ka fëmijë, që ka gra, që ka parë gjithmonë, ka parë edhe të tjerë që janë godit aty. Plus që ata që kanë organizuar atë ngjarje e dinë shumë mirë që Fisi Murati ishte gjithë në atë zonë. Që kur kanë ardhur nga Kuksi aty në atë zonë kanë ndenë. Pra aty mund të ishin kushërinj, siç ka qenë Xhaxhaj me të birin, siç ka qenë vllai, mund të ishin edhe njerëz të tjerë, po në atë zonë banojnë. E kjo është, domethënë, kundështarët e kanë ditur shumë mirë që kë do të gjeni në atë zonë. Sigurisht që unë mendoj që objektiv ata kanë patur ose ata kanë dëshëruar të kenë Fation Muratin. Por ata e kanë ditur që Fationi ka ardhur. Ata e kanë ditur që ai s'është. Një minutë. Ata e kanë ditur që Fationi ka ardhur, jo. Është me speca historia. Fationi është larguar nga Shqipëria në fund vitit kaluar, në fund dhjetorit. Ka ardhur në datën 6 mars. Ka ardhur në Shqipëri. Pra gjithë saj kohën që ka qenë i deklaruar zyrtarisht në arrest shtëpi, nuk ka qenë në shtëpi. S'ka qenë në shtëpi. Dhe shqyrë që s'ka qenë në shtëpi. Po. Se do ndodhte ngjarje por. Edhe u mendoj që ai edhe po të ishte në burg, prapë kjo ngjarje do ndodhte. Po. Sepse këto janë ngjarje që vazhdimisht e përsërisim, që nëse nuk kaputet diku zinxhiri, i këtyre ngjarje janë seri, këto kanë vite që ndodhin dhe do të ndodhin. Kjo ngjarje thjesht tregoi vimsin dhe tregoi që njëra pal e ka humbur kaq shumë të ruan sa po bën edhe një ngjarje vret gjyshen edhe i plagos mbesën. Ky është kulmi pasaj. Se kjo është pasuaj e vërtet, kjo është tronditje kësaj ngjarje. Po. Se nëse do kishte ndodhur ajo që thotë kryeministri, koka të hëngshin, kishte një lloj justifikimi. Ti po ta shikoje sot, ishte edhe mbrëm, policia kujdes për të dhënë civine, siç bën gjithmonë. Jep civine e viktimës, e të vrarit. Dhe civia jepet për të justifikuar krimin, jo. Sot, e tha pak Eni pak më parë, pra në këtë moment, një skuadër vrasësh, ata që mbrëm darkë në këtë orë, kanë bërë atë masakrë, ati janë të lirë. Janë të lirë dhe janë rrezik serioz për rendin e sigurinë të vend, për jetën e çdo qytetari. Mënyra se si ata kanë hapur zjarr, unë nuk mbaj mend që kanë 97 gjëra të tilla.
që ti të shkosh e të mitraluar, se a ishë mitralim, a i nuk shatë në tatë. Ti ke mitraluar fasadën e një lokali, dhe ti zdo të dish më se të kush po ngellet atje bje viktim, e shiluar me dy armë, dhe armë në botë më të forë se Kalashnikovi nuk njifet, nuk njifet, dhe ke qëlluar në fasad, në fushpamje, e shikon aty që është një grua në mosh, është një fëmi, ka njështë tjerë që s'kan lidhje me objektivin tënë. Por, sigurisht, kjo dhe njëjarë ka i mesaj. Ne e kemi thënë këtu kush bërë atentati i 17 korrikut, i vitit kaluar, ku vra Brilant Martinaj, Diklen Vata dhe Besmir Hoxha. Cili ishte? Ndërsa, ta po jepin shpirt, për më cikë gjënë atentati, u hodhën dhe lënë djekse në makinë. Pra, ishte një mesaj, që do të shfarosim. Nuk është tjesht po u vrasim, po do të shfarosim. Ky lloj atentati këtë mesaj sjell. Nuk do të falet askush. Që është, kush ka qenë target? Një minutë të shpjegoj. Pra, ky është mesajë, që ne nuk do i mbyllim sytë dhe nuk do falim askë. Është tjetër gjë pasaj, se unë nuk besoj që ata kanë qenë kaq shumë amator, dhe në një vend ku e din që janë dhe njës pa armatosur, i pe kamrat. Pra, operacioni fijet e krimit, shkon e heqë pikrish kamrat që i duheshin për këtë dit. Kamrat, e kemi thënë 1 milion herë, nuk vijen për të ndjekur veprimet e policisë. Se ata e din që kur del policia nga dera, se ku të shkoj policia. Kamrat vijen që ata të mbrojnë nga kundështarët e tyre, për të parë lëvizjet e kundështarit. Nëse ata shohin një person të panjohur në lagje, të vijen me njerë dikush atje. Unë, kot ishe pare jave me dorën xhepa, u futa një rrugicë në Shkodër, direkt me erën aty, kështë e i kapele, o që kapele. Më pa kush isha mbla, le edhe, i se kush meret me këtë. Pra, edhe kur them që mos rini vënd e pavën në shdo lokal, pikërish tonë, gjarja kam parasysh. Kërë kam pasur të targë. Dhe sigurisht, ashtë e njëherë, objektivi tyre ka qënë Fatjon Murati. Po, s'kanë qënë atë të informuar që e si shtë... Ata e një informuar që Fatjon i ka ardhur. Në regu, dhe po nuk kanë arritë... Aja, kjo është lokali. Pra, është fasad gjami komplet i dukshëm lecishtë, banaku krejtësishtë. Po, fëmëzi, jo e dukshme, por e ke të ndryquar maksimum. U kanë qënë pozicionuar viktime? Ja, fëmëzi, në kratë, njëra palë dhe tjetrat e banaku, kratë te. Trupin e pajetë të gruas, aty mbrapa. Se shdo ditur dhe atje. Punojësit policisë. Tani, fëmëzi, tjetra që do të themë në gjithë të histori. Pra, ata e kanë njoftu, ata e kanë marrë vesh që a i ka ardhur, se përndaj e janë organizuar, për e kanë marrë vesh që e ka ikur, a i kishte 28 orë që kishte nga Shqipëria. E dinin ata, po se... Po besoj që e dinin, se përndaj e kanë gjuajtë në atë formë. Besoj se e dinin, sepse ata janë njoftuar që a i ka ardhur, janë bërë gati, s'kanë arritu do të në kohë, dhe kanë bërë këti gjë që kanë bërë. Po për qëfar e kanë bërë, për të quar mesaj? Po sigurisht për qa bëhet jo, për qa duan të bëjnë në këtë gjë. Pra, kjo lëgjëje, sigurisht që sot, ata që kanë porositur këtë lojnë gjarje, kanë një problem me ekzekutorët atje, se kanë vrar një njëri që s'ka lidhje dhe fare, dhe vetëm për atë që kanë dollar, pra kanë vrar gjyshen, që punon 6 metorë, kanë vrar gjyshen, pra që të temë, kanë vrar gjyshen, kanë vajtër që punon 6 metorë, dhe në gjdo dyqanë më halës ishte me borgën list atje, dhe sot policia jep 20.000 euro shpërblim, me ato 20.000 euro a i kështë zidhë halët, ne sot kërkojmë, paguajmë 20.000 euro, kusha jep informacion për ata që vrau gjyshe. Ka që autë është policia në këtë rast? Po nuk është puna thjeshta, po thejmë, është një informacion, është një keduar dhe nuk e ka prerë asë njërë zinë gjyre në përkases këtyre grupeve. Nisë me një gjarje, të thashtë 17 korriku, devijoj trafikun mes ditës, u kap njeri, su kap njeri. Po, Hoxha, ju kemi thënë këtu në studio. Ndodhi gjarja tjetër. Elis Martina. Jo, e 22 korrikut. E Juli Ibrahimit u vrati së Manpreqi. I pafajshëm tjetër. Eti kështë bërë valigjën, do ikte në Gjermanit nesmën. Ishtë prej bilet në autobuzit. E kështë bërë gati valigjën, ishtë për ti, kur u vra në darë. Dhe në dhomën kur rinin nipi dhe mbesa e ti, ishtë plumat, ishtë mitraluar banesa. Tani, ndodhi gjarja Elis Martinin, datë në ngusht, Shqipëria fitoj një 8 muaj shqetësi. Ka ndodhur as ka ndodhur një gjasë? Nga i moment e mbrapa, ju më keni thënë që, ndërkohë, reagimi tani duket që vjen... Jo, të lutëm, nëse Vis Martini nuk bënte kur një gjarët tila. Nuk bënte. Vis Martini në gjarët ku dyshoj Vis Martini, dhe që janë pa autor edhe sot e kësaj dite, nuk e patur viktima tila. Nuk ka patur dëmansore. Në regu, nuk ka patur dëmë. Vis Martini kishte ose hum të personi komplet, mere i diku dhe qoj diku, dhe pastaj në basë si shkota jo, ose kthej në shpi, ose nuk kthej, ose në gjarët e tjera i ke në gjarët e Komune Parisit, vra Vizdoqi, vra tjetër kushëri Vizdoqi, si kemi në ku janë farë, si di ma zotë,
Kush janë autorët? Po edhe ai është goditur te Komuna e Parisit, që është fluksi më i lartë se këtu. Se kjo s'ka qenë në në Don Bosco rrugën kryesore. Se kjo të kishte ndodhur aty te pallatet e Television Plusit, aty ishte bahatam atë mënyrë që kanë qelluar ata, atje në atë lokal i ka shpër zoti. Kush janë për? Rasti konkret, objektivi ka qenë për mua ka qenë Fatjon Murati. Dhe Fatjon Murati ka qenë sepse është i dyshuar pikërisht për ngjarën e 17 korrikut. Ka dhënë deklarime lidhje me ngjarje. Është kapur në datë. Ka qenë thjesht i dyshuar për atë ngjarje. I dyshuar, ka dhënë deklarime. Po. Është kapur në datën 8 tetor në makinë blinduar bashkë me Indrit Doklen dhe me Gintian Reçin. E kemi në kronikë. Janë liruar mbas disa orësh. Nuk kanë patur armë, nuk kanë qenë në mjet të blinduar. Besoj sa që nga jashtë, s'ka qenë këtu. Është mbajtur ndërsa dy të tjerë Indrit Dokle dhe Gentian Reçi janë liruar, ky është mbajtur dhe kur ka dalë për mas sigurie, ka dalë elementi shtesë që në bazën ku u gjetën armë në një rezidencë në periferi të qytetit, në një nga kutit se ishin armë të reja ato, në një nga kutit janë gjetur gjurmët e paketimit u gjetë gjurma e gishtit e Fatjon Muratit. Në datën 11 tetor ju dha arresti shtëpisë. Në 28, më fal, arresti me burg në 28 dhjetor, pra para vitit 3, ai ka kaluar në arrest shtëpie. Ndërshef mosha sigurisë në arrest shtëpie. Ka kaluar në arrest shtëpie sepse ka ndryshuar edhe kushtet, është ndryshuar edhe kualifikimi i veprës penale. Pra ai ka dalë, në atë kohë ka kaluar në arrest shtëpie. Dhe ai nuk ka qenë në Shqipëri, është larguar. Dhe kjo ka qenë një mas mbrojtëse ne në fakt në zbatim të ligjit, duhet që për shembull ka raste kur policia të lë polic 24 orë tre turra aty. Ose në raste të tjera vendos mbikëqyrje me pajisje elektronike. Për shembull, po ne kemi patur raste. Ka qenë arrest shtëpie, po s'ka qenë fare në Shqipëri. Natë ko, mua më rezulton që nuk ka qenë në Shqipëri. Në datën 7 kur policia e ka gjetur, në datën 7 mars, e ka gjetur, unë besoj që e ka ardhur nga jashtë. Dhe ka ardhur po nëpërmjet linjës Kosovës. Pra nga Turqia në Prishtinë, në raportin e Demirashari, nga Demirashari ka kaluar kufirin e Shqipërisë, ka në Shqipëri. Është ka vajtur policia, ka plotësuar procesin verbalin, pra që është në rregull që ky u gjend në banesë. Dhe ai është larguar 48 orë më parë. Ka shkuar në aeroportin e Demirashari, nga aeroporti e Demirashari ka lëvizur drejtim të Stambollit, dhe unë di që gjatë momentit që ka ndodhur ngjarja, dia i ka qenë avion. Por destinacioni kur del nga Shqipëria, pastaj shi vështirë për të ndjekur, po shkon në vende të tjera. Por nuk mundet, kjo është gjëja e që domethënë që nuk mund ta shmangim ti. Gjëja që nuk mund shmangim ti histori. Fatjon Murati në këtë histori, pra Fatjon Murati ishte objektivi. Po. Autorët vrasit që ka marrë dhe jetën e gjyshes atje, dhe ka rrezikuar dhe mbesën e saj, janë në territorin e Shqipërisë, janë ende të lirë, si që është edhe e skuadra 22 korrikut, edhe ajo skuadra 17 korrikut vitit kaluar, edhe ajo skuadra 9 gushtit po të vitit kaluar, sepse ne tani jemi në një qertull. Ajo histori që thashë që Shqipëria fitoj 8 muaj heshtje, pa 8 muaj qetësi, dhe vitin më të mirë nga 1990-a, pra viti kaluar kemi pas 24 vrasje. Po. Dhe është viti më i mirë. Pra, ajo qetësi ishte thjesht një qetësi sa... Që do kthehet tani. Jo, një nga palët tentoj të bënte të merrte masat mbrojtëse të riorganizohet. Tani kemi filluar në një betejë tjetër. Në rast se nuk do vazhdojmë me të njëjtin ritëm, që vetëm do mbajmë shënim, do shohim ata ekspertin që bënte matit. Për një është një po i trapit e pamjet është një burr i vjetër, një sinjosh atje, e di kur mbajmë mendon atë që 98 në tropoj. Atë gjë, çdo vrasën tropoj. Seriali i tropoja sa u vran atë mbi 100 vjet. Ai është specialist. Ai specialisti bënte matit, atë shohun akoma, ai ja ka marr dorën, ai mund të ketë ndjekur me qindra nga këto serialet, a i bën matjet, po detyra e këti shteti, nuk është ajo që ka thënë kryeministri Koka Thanksit, është detyra të mbroj jetën e njerëzve dhe qytetarëve të këti shteti. Njerëz të pafajshëm. Nga eksperienca që kanë polici, është vrasi mesazh, si thot Hoxha Berçani? Nga eksperienca jeme, unë e them që është një vrasi e mëlefi. Vrasja ta zbën se vran vetëm një pafajshme. Nuk është nisë me bën një mesazh se po gjuaj me automatik, po gjuaj një banesë, po thyj gjamat apo po bëj diçka tjetër. Kjo është një mesazh për mendimin tim, edhe për çfarë kom parë më tepër. Në eksperiencë, kjo është një vrasje, mlefi ose si themi neve një mlef që do më zhduk si familje. Ko gjanë atë. Në dinin time, komplet skema e vrasjes ka filluar, domthonë nga ura e Kasharit, ose mbi kalimi i Kasharit,
që kanë kaluar, automjetet kanë kaluar në orën 8:20 fiks. 8:20. Pra ka ardhur nga qaf Kashari. Po, po, po. Nga zona Rrinësit apo nga qafa e Kashorit? Aty se kam informacione se nga, por që është saktë që në orën 8:20 minuta ka kaluar qafën e Kashorit dhe brenda një gjysmore komplet. Po. Ka kryer krimin dhe po tek qafa Kashorit ka kaluar. Që ka qenë shumë e vështirë për pra 45 minuta i bie gati. Një gjysmore, jo 45 minuta. Fiks për një gjysmore ka dalë nga Tirana. Ka hyrë në Tiranë, ka kryer krimin dhe ka dalë nga Tirana. Dhe në momentin që kanë dëgjuar krismat e parë, një punojse policie, po, me banesë diku aty afër, ka njoftuar sallën operative. Por kushtet e errësirës nuk kanë bërë mundu që të identifikojnë çfarë mjeti ishte që t'ia jap këtë sallës operative për të bërë bllokimin e rrugëve dhe për t'ia vështirësuar dalën ose përkapjen e këtyre personave. Është autostrada afër. Megjithëse ata kanë ecur në drejtim të spitalit traumës, edhe kanë ardhur andej dhe janë që mund bllokohet. Edhe kanë ardhur andej dhe janë larguar po andej. Dhe del direkt tek Kopindjes, del rreth rrugës së Kafshës. Po, dhe nuk arrit rreth rrugëllimit të Shqiponjës, futesh në tunel dhe ikësh shumë shpejt. Dhe nuk ka pengesa. Po. Është njoftuar salla operative. Detyrimisht fillimisht shkojn patrullat që janë më të vërtet tek vendi i gjarës, janë njoftuar përsëri po nga këto telefonat. Është njoftuar që ka të plagosur, një ka njoftuar po kjo ky punës polici, ka njoftuar edhe emergjencën e këto të urgjencës. Dhe çka shofun si është shumë shqetësuese. Është shumë shqetësuese, është, më fal, do të asheroj këtë po, këtë aspekt. Sepse kjo ngjarje përball policisë me një sfidë jashtëzakonisht shumë të madhe. Sepse këtu nuk ka më siguri, si ai sigurt as në lokal. Duhet serial ngjarje, nuk është një ngjarje veçuar. Po, nuk është një ngjarje. Nuk është një sherr në lokal, është një episod, nuk është një pyk. Gjë që është pjesë e një seriali. Edhe më herët kanë ndodhur ngjarje që janë vrarë njerëz të pafajshëm. Por policia, unë e shoh që po shkon po zbehet forca goditëse e saj. Pse po zbehet zinxhiri, siç e tha dhe Artoni më para, zinxhiri që lufton krimin dhe bandat është shkputur. Pse e shoh që është shkputur? Personi Faqen Murataj i akuzuar për vrasje dhe për mbajtje pa leje. Ishte i akuzuar për vrasje. U kap me qurm gishtash në një ku janë armët. Ajo është qutë mbajtje pa leje. Minimalisht dënuar 1-7 vjet burg. Një person kodi gjend pse do dalin arrest shtëpia. Por pa plotësuar kohën, kur një njeri që bën një aksident, i aksident me makinë, me pasoj, nuk e lën arrest shtëpia. Po, e lën në burg. E lën në burg. Pse ky duhet të jetë arrest shtëpia? Tjetër, ky person, me lidhje të tij kriminale, i akuzuan për vrasjen e Brilant Martina. Janë vrarë tre persona. I dyshuar. Se ka dhënë deklarim. Po gjithmonë i dyshuar, se i akuzuar, i dyshuar. Aty janë, nuk është, kur provohet, që u dënuar dhe e vuajnë dënimin. Me gjitha kontrollet, me gjitha arsenalin e tij, me lidhjet e tij kriminale, vazhdon aktivitetin e tij. Me 5 milionë euro pasuri. Me 5 milionë euro pasuri. Dhe më kryesoria, kjo kishte një vendim për mos sigurinë nga Italia. Ti ke në burg, që gota lëshon. Prokuria, si lëshon, kur prokuria e ka këtë vendimin për mos sigurinë? Si e qoti arrës shpije, një person që pra qëtë rëzëshmi të lartë. Pra, zinxhiri që lufton krimin dhe bandat është i këputur. Policia, punon, nuk mbështetet nga prokuroria, gjykatës, që ti qojnë gjykatës, gjykatës do gjykojnë. Gjykatës nuk është detyrimi gjykatës me thonë, me pytë, këj person, a ka ma sigurie, këj person që farë ka, që farë s'ka. Pra, zinxhiri është këputë. Pra, kjo është një këmbon shumë e madhe, që për opinionin, për gjithë njerëzit, sepse këtu nuk je më i sigurt, përderisa a do provokoj kjo vrasje të tjera dhe ngjarje të tjera? Patjetër. Ne kemi thonë këtu në këtë studio që nga momenti që policia hesht, prokuroria hesht, gjykatat po dihet se si janë bë, do kenë dhe do prodhojnë përsëri krime të tjera. Artoni ka thonë me vite që thotë inshallah do vazhdojnë edhe këti po i dalin fjalë, inshallah nuk do marrin jetë. Njëtë njerëzish pafajshëm se do shkojnë deri në vrasje masive dhe familjare. Masive dhe familjare. Eni, më kërkoj pak fjallën? Faton Murati është në rolin e viktimës edhe shënjesës të ngjarje. Me gjitha të historia ti me drejtsinë, mbetet e çuditshme si ai është liruar, jam me Erzenin në një mas arrest shtëpie,
sepse në fakt rezulton që ka një vendim penal formës prerë edhe në Itali, i cili në fakt tu janë të gjitha 2050 për evazion nga masa alternative. Në fakt në burg nëpërmjet masës vendosur nga gjykata për hetimet paraprake gjykatës Trevizos. Fation. Gjykata e Trevizos ka urdhëruar arrestimin dhe paraburgimin në burg për vepër penale të pranimit. Janë katër masa sigurie këtu. Tu janë katër masa abuzive të armëve, trafikim lëndë narkotike. Si dhe pjesëmarrës në krim nga gjykata e Venecias. Në fakt Fation Murati bashkë me disa persona të tjerë. Po kjo për ashtu dia, sepse si është sigurisht çfarë kanë ndodhur. Fation Murati është arrestuar bashkë me disa shtetas të tjerë veriore nga Shqipëria, është skeduar në fakt nga adresia italiane bashkë me një shtetase hungareze ku fillimisht policia italiane i etiketon ato si pjesëtar të një grupi kriminal që e nisën në Itali me vjedhje dhe më pas përfunduan tek trafikimi i lëndëve narkotike. Së fundmi në operacionin e vitit 2017 të koduar Cosmopolis, është arrestuar, është zbuluar me 5 kg kokain bashkë me shtetasit e tjerë, ndërkohë që në vitin 2019, ai në fakt ka një vendim penal të gjykatës Venecias dhe rezulton i dënuar me 5 vite e 7 muaj burg. Ndërkohë që në Shqipëri në vitin 2016 më rezulton edhe i dënuar për ndërtim të palishëm nga gjykata e tjerë. Nga Italia? Në fakt mund të dënuar brenda territorit italian. Në bazë të fashikullit gjyqësor që është zhvilluar në gjykatën e Tiranës sa i takon sekuestrimit të pasurive, ai rezulton vetëm në kërkim kombëtar, ja ku është, Fation Murat rezulton mentalisht i kërkuar në nivel kombëtar për këto masa sigurie që janë dhënë nga. Po pra, ndaj ka një aeroport i Prishtinës. Megjithatë edhe për diçka. Ai i fshehur azi. Fation Murat e ka lëvizur drejt Kosovës sepse edhe si rregull, për një person që ka masë sigurie arrest në shtëpi duhet të ketë edhe një njoftim në kufi, por çfarë ndodh? Kur u thon drejt Kosovës, kryesisht në fundjavë nuk regjistrohesh fare dhe kështu që ti mund të kalosh i lirë e më pas nga Prishtina mund të marrësh çfarë do lloj destinacioni për t'u shmangur policisë. Për t'u shmangur. Po Klodi? Jo, ka lëvarë gjithë një dokument. Bie dakord vetëm në një pikë me tani që thotë kjo është një vrasje mesazh, por nga ana tjetër nuk bie dakord me faktin që thotë Fation Murati ishte shënjestër. Jo, unë mendoj që atentatorët e kanë patur të qartë që Fation Murati nuk ishte në atë lokale, për këtë arsye mendoj që kanë dashur të japin mesazhin që ne. Dëgjoj, thjesht Fation Murati nuk ishte as për publikun shqiptar, as për median, deri ditën ku unë kam nxjerr këtë dokument zyrtar. E kam prerë në fakt, është dokument top sekret. Po. Dhe kam publikuar në datën 19 korrik 2022, vetëm 2 ditë pas atentatit tek mbikalimi fushkrujes. Dhe çfarë është ky dokument? Ky dokument, policia e shtetit ju njoftonte të gjitha pikat e kalimit kufitar në gjithë vendin, që nëse shtetasit e më poshtëm, Fation Murati, Gentian Reqi, Alessio Dobrozi, Roan, Brahimi, Prendi, Ramazan, Raja dhe Endrit Dokle, do të paraqiteshin në hyrje apo në dalje në këto pika kufitare, do duhet të shoqëroheshin me njëherë, pasi kishte dyshime që mund të kishin të dhëna për atentatin e të mbikalimit fushkrujës, pra për vrasjen e Brillant Martine dhe dy miqve të tij. Po. Dhe në atë kohë policia shqiptare nuk arriti ti shoqëronte këta persona. Asnjërin prej tyre. Asnjërin prej tyre. Po në shtator ka shoqëruar Murat. Ja, do ta sqaroj. Të gjithë u larguan. Po. Ramazan Raja në atë kohë udhtoi në drejtim të Emirateve të Bashkuara Arabe në Dubai, në momentin që u kthye nga atje gjatë një aksioni në Vor u shoqërua dhe u shoqërua në aeroport. Po pra, u ndalua, u shoqërua me makinën e blinduar. Doli dha shpjegime për çështjen për Brillant Martine dhe aktualisht është në kërkim për një vepër tjetër penale. Ndërkohë Dokle shkoi. Është ndaluar në Belgjik apo jo? Mos gabim. Jo, është ndaluar, ka qenë ndaluar më herët. Por tashmë është për atentatin, ka dhënë vetëm deklarime, pra është pyetur në aeroport. Ndërkohë Dokle u paraqit vetë, Roan Brahimi nuk është pyetur asnjëherë, është i dyshuar për atentatin e Milotit, po ashtu as Alessio Dobrozi nuk është gjetur. Ndërkohë çfarë ndodhi? Ndërkohë që gjithë shteti shqiptar i kërkonte për t'i pyetur për masakrën, një ditë të bukur policia e Tiranës ndalon automjetin e blinduar të Indrit Dokles bashkë me familjen e tij, brenda cilin ndodhe edhe Fation Murati. Tani çfarë ndodhi? Ai u dyshua, u arrestua si i dyshuar për arsenalin e armëve dhe çudia në këtë vend është që vetëm nënat e këtyre njerëzve me rekorde, me gjithë respektin që kanë për nënat, kanë probleme shëndetësore dhe djemët e tyre të përkushtuar do duhet kujdesen për ta. Gjykata e Tiranës dhe do duhet ketë një hetim për këtë çështje, sepse Fation Murati nuk mund të ishte i lirë. Fation Murati është arrestuar si posedues i një arsenali të tërë armësh të sofistikuara. Gjykata e Tiranës e rikualifikoi veprën penale dhe tha, "Jo, nuk kemi përpara kushteve
që jemi në momentin që mban armë, por jemi përpara mbajtjes pa leje dhe nga njëri paragraf shkoi tek paragrafi tjetër dhe e lehtësoi pozitën në raport me veprën penale. Dhe pjesa tjetër arsyeton gjykata thot, ka ndryshuar kushtet dhe rrethanat familjare thot, sepse Fation Murataj ka nënën e tij të smur thot, edhe për këtë arsye duhet të jetë për të kujdesur për nënën. Ndërkohë që injoron faktin që ishte i kërkuar për pjesëmarrje në organizatë kriminale dhe trafik drogrash nga Italia, drogrash të forta. Injoronte faktin që Fation Murataj ishte i dyshuar për veprën penale të vjedhjes në kuadrin e grupit strukturuar kriminal dhe i dënuar nga autoritetet italiane. Është injoruar fakti që ai ishte shpallur në kërkim policor për një nga ngjarjet më të rënda që shënjuan 2022-shin. Injoron gjykata faktin që Fation Murataj ishte sekuestruar një pasuri me vlerë 5 milion euro, e cila dyshohet që kishte burim parat e pisa dhe të ardhurat nga aktiviteti kriminal. Dhe të gjitha këto të dhëna zhvlerësohen, dhe ky personazh i cili mund të shkonte dhe rrezikonte deri në 7 vite burg për këtë vepër, nuk po them për të tjerat se çfarë mund të provohet më vonë, në fakt çfarë ndodhi, ndodhi që ai doli, shkoi në arrest shtëpie dhe kur sot është në arati. Do të thonë u përdorën të gjitha artificat ligjore që ky njeri të ishte i lirë. Dhe tani grupi kundështar me kë ishte në konflikt Fation Murataj dhe grupi i tij. Dihet botërisht që ata ishin në konflikt me grupin Ervis Martinajt. Dhe grupi Ervis Martinajt ishte goditur në mënyrë të vazhdueshme. Po, ju më keni thënë që grupi Ervis Martinajt ishte goditur, kishte humbur pjesën kryesore të njerëzve të tij në fund fare dhe Ervis Martinaj vetë mendohet që është eliminuar. Kush mund ta kryente këtë akmarrje? Ka sërish njerëz pranë Ervis Martinajt, të cilët janë të gatshëm dhe ne mund skedojmë këtu emra, po për shkak të sekretit hetimor, besoj që nuk do të ishim korrekt me, por di të them që Ervis Martinaj të paktën ka patur dy ish komando. Njëri prej tyre ka qenë edhe shoqërues personal për disa kohë të tij. Ka patur një tjetër personazh të njohur të botës krimit i cili ka mbetur i plagosur në njërë nga ngjarjet kriminale që konsiderohet potencialisht i rrezikshëm. Pra, ai ka njerëz jashtë të cilët mund të riaktivizohen. Dhe ndaj unë nuk e shikoj këtë si një çështje që mund të kanë patur vetëm në target Fation Muratin. Unë e shikoj këtë si një histori që dhe policia më saktë, policia është duke dyshuar dhe është duke parë tre këndshin, Nikël, Fushkuqe, Tiranë. Dhe këtë nuk e them unë, e thot policia e shtetit dhe policia e shtetit ka qenë gjatë gjithë ditës dhe nuk ka arritur t'i shoqërojë deri në këto momente, nuk e di ç'do të ndodhë në orët në vijim. Disa personazhe të cilët janë konsideruar njohje shumë të afërta të Ervis Martinaj. Pra në një farë mënyre unë nuk mund ta them dot nëse Ervis Martinaj është gjallë apo ka vdekur, sepse do duhet ta përcaktoj prokuroria këtë çështje, por në një farë mënyre kjo ngjarje tregon ose policia është duke dyshuar që grupi i tij kriminal është riaktivizuar dhe ka kryer këtë ngjarje, sepse konfliktin më të fortë ky grup që ishte Fation Murataj e kishte me këtë personazh. Tani pyetja shtrohet dhe dyshimi është, a mund të ndodhë që një palë tret mund të jetë i interesuar? Patjetër, edhe kjo nuk po injorohet nga policia, por ama jemi përpara faktit që sot drejtësia shqiptare do duhet të jepte shpjegime. Pse Fation Murataj është në arrest shtëpie? Pse ai sot nuk është? Sepse çfarë ka ndodhur? S'është fare në Shqipëri. Ai ka dalë, pra policia ka vajtur, ka bërë procedurën, në fakt komisariati numër 3 ka vajtur e ka marrë firmën e tij siç e parashikon procedura dhe më pas kur është shkuar pas masakre, ai nuk është gjendur në banesë, nuk është gjendur dhe disa ishte me enin kemi qenë tek vendi i ngjarjes. Banesa e tij luksoze ishte vetëm 30 hapa nga lokali. Vetëm 30 hapa. Banon në vil, në ai banonte në një vil 4 katëshe, ishte një vil komplet e rrethuar me një mur të lartë dhe me derë të blinduar, pra pjesë e blinduar. Domethënë e fortifikuar ishte pamundur që shikohet, paktën katin e parë dhe dytë e kishte pa mundur të aksesoje, mund të dalloje vetëm dy katet e sipërme të vilës. Po të shikoja aty, ishin të gjithë kushërin të parë, djem hallash, djem gjagjallarës, do të thënë gjithë fisi, të gjitha lidhjet e kryqëzuara, pra si nga vlezit, ashtu edhe nga motrat, që zbritur të gjithë në të njëjtën zonë. Edhe njerëzit që ishin me qira në katet e para të banesave, në fakt ishin njerëz që ata i kishin skeduar shumë mirë, ishin njerëz që nuk kishin probleme, ishin njerëz të cilët nuk kishin ngarkesa. Aty për shembull takova student të cilët ishin banonin, punonin për shembull gjatë orëve të natës dhe ktheheshin aty sepse ishte përballë lokalit, ishte një banezë ngjitur, ishte një peskatshe. Pra në një farë mënyrë ata i kishin kontrolluar të gjithë zonën dhe e konsideronin si habitat të tyre atë lokal. Dhe po shikosh ai rrugë, në fakt është një rrugë thënë me një rrugë pa asfaltuar tamam. Ngri edhe një rrugë dhe... me se ma tregoi tani e kishin gjetur, kishin vënë jo, shenjën dhe për pallatin ja. Dhe pami vend ngjarjes e ka rrugë. Ky është pallati. Po, është më e vjetër. Është më e vjetër. Po xhiri pamjen e vend ngjarjes, që është imazhi i sotëm, aty duket qartë që është
gjendja rrugës. Dhe gjithë problemi është Fevzine, unë vazhdoj të më shoj të njëjtën histori, nëse shteti nuk ndërhyn në këtë trekëndësh dhe nuk ndërhyn për të ndërprerë zinxhirin e këtyre ngjarjeve kriminale, për të goditur në mënyrë të balancuar të dyja grupet, pra kush është përfshirë në këtë histori, të arrestohet dhe të dënohet nga drejtësia, për fat keq. Si shpjegohet që shteti po dështon në çuarën para policisë? Po e dini ku janë ngjarjet kriminale? Brilant Martina, pra atentatin ndaj Brilant Martina me 3 vrarë po hetohet nga prokuroria e Krujës. Ngjarja tjetër është duke Servis Martinet po hetohet nga prokuroria e Kurbinit. Ngjarja e atentatit dy fish tek Astiri po hetohet nga një prokuror i Tiranës. Vrasja tjetër, madje as dy ngjarjet e ndodhura e një e miku të Servis Martinet që është në Cankariçin në afërsi të institutit po hetohet nga një prokuror tjetër. Zhdukja e Ul Viskanës, një miku të, ose pjesë e grupimit të pra njerëzve të afërt të Ervis Martinet, po hetohet nga një prokuror tjetër. Pra kemi vetëm brenda prokurorisë së Tiranës, një 3 ose 4 procedime që lidhen me të njëjtin personazh dhe secili prokuror vazhdon hetimin për llogarinë e vet. Si zgjidhet kjo histori, duke i grupuar në një këtë çështje? Sepse çfarë është, çfarë i bashkon? Emëruesi i përbashkët Ervis Martinaj dhe duhet kapur fija dhe efekt zinxhir zbardhën gjitha ngjarjet. Nëse njëri prokuror ka një çështje dhe injoron një provë, aty mund të jetë në një dosje hetimore, tek njëra nga këto ngjarje mund të jetë një provë e cila mund të determinojë të gjithë hetimin e këtyre ngjarjeve. Dhe ngjarjet janë pingpong sa njëra prokurori në tjetrën. Pra janë gjitha ngjarjet që kanë vetë pa autor. Lezha ka atentatin ndaj Besnik Reçi. Po. Është ai atentati i famshëm që nxjerrë këtu që ai ishte me fëmijët në makinë dhe ata vënë qëllojin, i bllokohet arma dhe ndjekin deri në Shkodër. Ata ka Lezha dhe është pa autor. Është vrasit Gjelal Reshit mes që ka Kurbini. Është një çështje tjetër. Pra, të gjitha këto, po nuk u pan... Cili është thelbi konflikteve të tyre? Si një çështje, i bie ta filloj me misionin nga e para, je blerë për ditejt, jo ditën, po? S'ke kohë ditën. Pra, jemi në një situatë që kanë shkuar kaq vite dhe janë bërë kaq shumë ngjarje, pra shtrashur kaq shumë zullumi sot, sa prandaj në momentin që ndodh ngjarja, në skedarët e policisë fillojnë të hapin këtë duhet kontrollojmë sot, cili është banesë. Dhe me sa dion një pjesë tyre s'ka dalë koha as nuk shkojnë te banesa për t'i para janë aty, sepse mund mos jenë atje. Siç ka ndodhur ngjarja e Brilant Martinet dhe si ishin këtu, Ramazan Raja ka ardhur në 31 tetor, kam qenë në të njëjtin avion nga Dubai në Rinas, erdhi mori policia Fushkrujës, dha deklarime, pritat në mos dilte nëpër lajme që u arrestua të tjerë. Në darë kishte dhënë deklarimin ishte i lirë, derisa u kap në qafën e Kashar. Pra për ngjarjen e 17 korriku të vitit kaluar. Pra është një zinxhir i tërë ngjarjes. Tashmë janë bërë kaq shumë ngjarje sa në qofse ti nuk synon të zgjidhësh thelbin e ngjarjeve, duke u munduar të gjesh episode cep më cep, nuk e arrin dot. Nuk shkon dot askund. Ose to ngjarje marrin fund vetëm në një situatë. Ç'është? Nëse mba mend, ç'a ndodhi me Haklajn Tropoj? Kur në fund ju fut shteti, kundërshtarët drejt, ju vuk Tritoli, Kullës, u fut me kundër tanki, i thyen varret, a kupton? Vetëm kur njëra palë u zhduk, ju kthye gjithë shtetin. Pra, në Tiranë. E vetmja rast, pra, kur njëra nga palët nuk ka mundësi të reagojë. Pra, kur nuk ka mundësi financiare, kur nuk ka burime njerëzore, pra, kur nuk ka më miq të afërm që të kundërpërgjigjen, në çdo rrethant tjetër. Kur ekziston qoftë dhe një nga këto element, atyre pa tjetër që ata të mundohen të bëjnë, të reagojnë dhe të dëshmojnë që janë gjallë, kaq, se më tej, kujt do t'i afroheshin ata? Nga lista qendrori Klodi atje, kujt do t'i afroheshin ata? Ramazan Raja është në kërkim. Po. Indrit Dokle, kush e ka parë Indrit Dokle? Indrit Dokle merret vesh vetëm kur ikën. Fatjon Murati është dukur më afër. Tani tjetri, Gentian Reçin, që s'ka asnjë lloj urdhë kërkimjes, kush e ka parë? Pra këta janë njerëz që sigurisht që ruhen. Janë njerëz që bëjnë një jetën e tyre, por që ruhen, nuk i ka parë njerëj ndalje ata, se po ta dinë që dalin ata, po ta dinë ku po lëvizin ata, ti je i sigurt që ata do të jenë pikërisht në atë vend. Por në rastin konkret, në pamundësi për të arritur. Ata kanë çuar një mesazh këtej thotë. Çfarë ndodhi me Vis Martinën? Në pamundësi për të arritur Visin, ju qethën të gjithë krahat, ju vranë të gjithë njerëzit e afërm në mënyrë që ti priteshin krahat të minimizojë atë fuqia që kishte dhe të ndodhte ajo që i ndodhi. Pra pse duket e çuditshme edhe pala tjetër tenton ta bëj këtë gjë. Sigurisht që duhet gjetur edhe këtu është detyra e hetimit të kësaj çështje. Duhet gjetur ku janë lidhjet e punëtor po quajnë thojza, atyre barbarëve që kanë bërë atë masakër atje, sepse varet nga i kanë gjetur ato.
mund të jenë të njohur tyre, mund të jenë të ardhur, mund të jenë të marrë me pagesë. Në fillim, kur filloi operacioni i famshëm Plumbiart, me dëshmitë e Dumanit, ajo që tregonte Dumani për një atentat 500.000 euro ndaj Ndrit Doklis, duke pabesueshme. Apo jo, ku jemi sot? E pagoi gjyshja dhe u çmarrua mesa e vet, që edhe nën dhe bab kishte gjyshen. Pra, si lidhen ngjarjet me njëra tjetrën. Tani unë nuk kam pikën e dyshimit që dhe policia, dhe prokuroria, dhe gjykata din këtë gjë. Por qasja që duhet kënda i se gjë, sepse teoria që ti lëm ata ta zgjidhin problemi me një, ta han kokat e njëri tjetrit, nuk funksionon. Nuk funksionon. Thelbi i gjithë kësaj është, kjo është reforma në drejtësi, prokurori, gjykat, edhe policia në dini farmase. Kështu do të ndodhin, për diri sa, një person që vret 4 gra, edhe shkon, të më falin nga ana ligjore, zuta them këtë, shkon policia, edhe e merë dhe qënë atje ku ajo është i këndshëm, edhe del atje për para publikut, sigur ka ban heroizm, ka ban 4 jetë ropsh. Ati ku do të shkoj vetë? Do të shkoj edhe i herë në vite, një 15-20 vite mrapa, qëfar ka kryer policia, ku në këtyre personave? Edhe ku janë? Ata që kanë vërarë. Por, vetëm ta vriste. Neutralizim, ja, neutralizojnë. Neutralizim, ka shumë forma. Termi shkencor është neutralizim. Ligji i dënimit me vdekje nuk është. Ashpërsimi i ligjit nuk është. E shohim. Vritja njerëz, po, jo nuk janë sigurt. Ata qellojnë në Kalashnikov mes qytetit. Gjykata, një grua të papashme. Gjykata dhe ambasadorët e huaj shkojnë për një vendim politik në gjykat. Nuk shkojnë çka ka me baba i Vis Martinit. Ajo e din se çfarë djali ka pas. E ka thënë. Ju kanë vrarë edhe 3 tjerë. Kapet aut një i dyshuar. Pa të Majenburg 2 vjet para mbajtje pa leje. Maja se do të bjerë pak. Çfarë do të bëjë ai tash? Kot më thon. Çfarë do të bëjë? Do të rri. Ai kur akuzon kryeministrin. Kur kryeministri thot për 3 muaj dinë do të japim informacionin e saktë nga policia ku është dhe si është. A është se policia ka informacion që është i gjallë apo nuk është, nuk del me deklaratë, por në rrugë operative e din. Në rrugë operative e din. Po, në rrugë operative e din policia. Ata do të thirrë edhe personi që mos të fillojnë më vetë organizue, këti u zisi ku shikon gjel Vis Martinit. Nuk di ku shikon gjel, ka pa aq shumë vrasje, sa do i paguj. Po tash do të rrinë, duhet kryqë ai tjetëri, ku t'ja shojnë, ai që i ka vrasë... Pra të thua që kjo është një zinxhir që posu shkëpun diku... Ora, ku a policia, ku a gjykata? Ku a gjykata? A ka për një person me armbajtje për leje? Po. A ki dënimin e ti një një të ri? Po. Lërë ti të lirë, lërë ti ikën. Atëre, unë falenderoj katër ftuarit dhe u kalim spotet para publicitarit, do rikthehemi më herë me Altin Qadon, drejtori i policisë rrugore, për të folur për aksidentin e zonës, pra të rreth rrotullimit Tegut, por më shumë problematikën që policia rrugore has në qarkullimin rrugor Shqipëri. Më herë me spotet publicitarit.